djenë më zgabohem më bëri një pytje një gazetare lidhur me, si që tha jo, disa socialist vjetër që kanë kërkuar disa gjëra. Unë i thash, nuk ka socialist vjetër. Ti është socialist, dhe më thënë, mos jesh i vjetër asë njëherë. Dhe sot, për parë se të filloj, dua të sjellë provën. Për gjithë ata që nuk na njohin akoma, dua të sjellë këtu në skenë një delegat që është i ri si delegat, por është i ri si socialist, dua të sjellë këtu zëqiriun. Qohurin kam, duhet trokiteri, është 100 vjetës. Alisi, në ratë pas përderoj kryeministrin Zotin Edi Rama për mundësin që më ratë. Mendoj se të në kongres të zëforcoj akoma më shumë unitetin e Partisë Socialiste. Edhe lidhjet e saj me masa, edhe me prozeratit, me vëtuësit, elektoratit. Ne veteranit dhe luqës antifashiste nacional shqiptare, e mbështesim fort majorancën qeveriste, si forcën kryesore që përmërmëllon situata te për të vështira në përbalet e përpërmeve dhe zhjive në halëve të popullit. Kam bide një kongresi do të njëmoj shumë në tërti. Tani mund të ulen një se u lodhët duke qëndruar në këmë. Si që ndoqëm dhe i tani nga dje, këj kongres i organizuar në tre ditë nuk është një kongres i zakonshëm politik, por është një moment reflektimi dhe zhvillimi programatik. Dhe jam shumë mirënjohës për gjithë ata që i dhanë deri në këtë moment këtë përmas këtij kongresi. Dhe ma bën mua punën më të lehtë, sepse nuk është e nevojshme të zgjatëm në çka u tha, kështu që mund të fokusohen në disa aspekte shumë të rëndësishme dhe të thjeshta. Duke e nisur me disa fakte thjeshta, disa të vërteta themelore, që është mirë mos i harrojmë asnjëherë, dhe të mos i harroj askush që militon në Partinë Socialiste, si të vërteta që të paktën deri sot, askush nuk i diskuton dot. Fakti i parë është që Partia Socialiste sot është më e fortë se çka qënë kur në njëherë në 30 vjetë. Kemi mbështetjen e një shumice që nga dhënë një mandat ekskluziv. Dhe jo vetëm kaq, por me numrin më të madh të votave që Partia Socialiste e Shqipërisë ka marrë ndonjëherë. Jo në raport me
konkurentët, se këtë e ka bërë gjithmonë, përjashtuar vitin 2005, por në raport me vetë vetën. Pra ndaj të tyra jon e parë është që në zgjedhje e arshme të jemi jo vetëm partia e parë, se partia e parë ne jemi dhe do të jemi pa diskutim, por kemi mbështetjen më të madhe popullore që kemi pasur ndonjëherë deri tani. Që do thot dua 800.000 vota për mandatin e tretë të Partisë Socialiste. Është shumë e lehtë thuhet, shumë më vështirë bëhet. Për më tepër, kur në rrugën e 8 viteve dhe në momentin kur do të na duhet të kërkojmë 800.000 vota, ka nevojë për të pranuar dhe për të kuptuar se duhet edhe më shumë energji, ndërkohë që një pjesë energjisë është konsumuar. Fakti dytë, me dy mandatet që ne kemi marrë, në 2013 dhe në 2017, kemi bërë më shumë reforma dhe ndryshime shtetëbërse, se sa të gjithë, në të gjitha qeveritë e këtyre 30 vjetëve. Detyra jonë është të mbyllim këtë mandat me një bilanc kuptim plot, por dhe me një program kuptim plot reformash për mandatin e tretë të Partisë Socialiste të Shqipërisë në qeverisjen e vendit. Nëse mandati i parë ishte për të hapur themelet, mandati i dytë është për të shtrirë kantieret, mandati i tretë na duhet për të vendosur përfundimisht Shqipërinë në një nivel tjetër, si shtet dhe si ekonomi. Fakti tret, kjo parti është shpirti patriotik i politikës shqiptare dhe fytyra europiane e Shqipërisë. Qysh në krijimin e saj, në vitin 1991, dhe im sot, kjo është e vetme parti, që kur nuk e ka tradhtuar apo cënuar interesin kombëtar. Por, kjo është partia që ka arritur të japë sot një dimension krejt panjohur më parë politikës jashtme të Shqipërisë dhe pavarësisht të gjithë luftës së madhe që bëhet këtu brenda kundër nesh, produktet e ulta të cilës eksportohen intensivisht jashtë, sot si asnjëherë më parë, fal nesh, Shqipëria është e respektuar dhe e vlerësuar në sytë e të gjithë leadershipit europian dhe më gjërë. Detyra jonë është ta forcojmë më tutje këtë përmas dhe forcimi kësaj përmase të Shqipërisë në arenën ndërkombëtare kalon nga forcimi i faktorit shqiptar në rajon dhe nga zhvillimi i mëtejshëm i projektit të Shengenit rajonal, ku ne jemi qysh në kryet herës nxitës dhe ku sot dhe në vijim do të jemi udhëheqës të këtij procesi.
Përmes një procesi, fuqizohet pozicioni ynë, jo vetëm në rajon, po dhe në Europë. Dhe përmes këtij procesi, ne fuqizojmë kandidaturën tonë për të qenë antarë të Bashkimit Evropian. Europa ka qenë dhe mbetet burimi i frymëzimit tonë politik dhe krye qëllimi ynë strategjik, dhe ne nuk presim nga Europa asnjë dhuratë. Nuk kemi asnjë iluzion. Detyra jonë është ta bëjmë Europën këtu, duke bërë një për një detyrat tona të shtëpisë. Dhe procesi i integrimit për ne është një proces që na jep mundësinë të ecim më shpejt përmes instrumentave që ai na ofron. Na i hapin sot, do na i hapin nesër, do na i hapin pas nesër negociatat, këtë e din të zotë dhe shtëpisë në Bashkimin Evropian. Ne nuk presim më as mars, as maj, as tetor, as nëndor, as dhjetor, as një. Po të duan t'i hapin, po të duan mos t'i hapin, kur t'ken nge, do t'i hapin, dhe falinderit që do na i hapin. Sepse mjaft më duke përgatitur dasma, ku krushit duke paraqitet në ditën e dasmës. Dhe ndërkohë, pavarësisht se nuk na e kanë hapur kur na kanë thënë do t'i hapim, ne kemi vazhduar të punojmë dhe do vazhdojmë të punojmë njësoj si t'ishin hapur. Dhe detyra jonë është ta bëjmë të për shqiptarët, për Shqipërinë, për fëmijët tanë. Fakti i katërt është që ne kemi krijuar bazën për një zhvillim të ri të ekonomisë. Për të pasur një volum të konsiderueshëm investimesh të huaja. Për një rritje të punësimit real. Dhe jo vetëm të punësimit real, por dhe për një shtytje më lartë të nivelit pagave për ata që punojnë në sektorin privat. Dhe patjetër duke filluar nga rritja e pagës minimale. Nuk e bënim dot këtë dje. Dhe besoheni, nëse tërmeti i 26 nëndorit, larg qoftë do kishte rënë, në 26 nëndorit vitit 2013, jo rindërtim. Po, ne do ishim futur në grop bashkë me ata që fatkeqësisht undan nga jeta, si shtet dhe si ekonomi, si shoqëri dhe si perspektiv. Po pikërisht se ne u gjendëm përpara intermeti në nëndorin e vitit të shkuar, sot jemi në gjendje ta përballojmë jo vetëm pasojën tragjike të intermeti, por sot jemi në gjendje të flasim për një kapërcim të ri ekonomik, që do tjetë fizionomia e mandatit tonë tretë. Dhe për këtë arsye detyra jonë është që 2020-ën ta kthejmë në një moment historik, forcë të shëmbullit qeverisës, duke e provuar për njerëzit se aty ku të tjerët pan dritë shkurtësisht fundin ton për shkak tërmetit, aty është burimi i forcës ton për të shkuar për te i tërmetit dhe për ta quar vendin në një nivel të ri zhvillimi ekonomik dhe social. Këtë pranverë ne do lançojmë planin e ri ekonomik, do të nisim valën e dytë reformave, dhe sot po ju them që nga 1 janar i vitit 2021 paga minimale do jetë 300.000 lekë. Është vetëm hapi i parë. Nuk do ketë më dhe nuk do lejojmë më në Shqipëri
njerëz që punsohen dhe marrin më pak se 300.000 lekë. Fakti i pestë është që ne nuk jemi fillim, po nuk jemi asë në fund të një projekti politik për njerëzlindje shqiptare. Prandaj, krahas atyre që kemi arritur, kemi operacione jo të vogla për të kryer, qoftë për të shëruar plagët e vendit, qoftë për të pastruar organizmin ton politik. Një pastrim i vazhdueshëm që duhet të shkojë më thellë. Dhe detyra jonë është i bëjmë dyja, hap pas hapi, pangurim pa pushim. Kush këtu në këtë sallë apo jashtë kësaj salle që ka mbështetjen e socialistëve si udhëheqës, si ministër, si deputet, si delegat, si kryetar partie, si kryetar bashkie, si kryetar organizatës socialiste, që nuk e ka kuptuar se çfarë kërkohet dhe nuk ka energji për të bërë më shumë kilometra se çka bërë për të arritur deri këtu, duhet dhe do hap krahun. Duhet dhe do hap krahun, kush nuk e ka kuptuar se Partia Socialiste nuk është pronë ekskluzive. E asnjë shefi, sa do i madh, apo sa do i vogël. Që nga kryetarët e organizatave, deri tek shefat në Tiranë. Pse e them këtë? E them këtë për shumë arsye, por një arsye që vazhdon të ma bëj të pamundur që të jem i kënaqur me punën që bëhet në Partinë Socialiste, nga të gjithë, nga i pari tek i fundit, është se akoma sot në vitin 2020 ne kemi garde dhe mure dhe kanale për të kapërcyer për njerëzit që duan të na bashkohen pa fund. Akoma sot në vitin 2020 ne kemi kryetar organizatash, deputet, udhëheqësa që jo vetëm nuk arrin të shtynë më fort për të rrëzuar këto gardhe dhe këto mure, por përkundrazi i justifikojnë gardhe dhe muret. Jo, këtë e kemi shok të mirë, e kemi që nga koha e luftës, ndërkohë që luftë ka bërë vetëm ai që është 100 vjeç këtu. Një tjetër këtu luftë s'ka bërë. Jo po i humbi këto zgjedhje këtu kryetar organizate, po ta mbajmë se shikoj si është puna. Dhe ndërkohë ky tjetri po pra prish punë se na solli një nga PD-ja, na solli një nga LSI-ja, na solli një nga ku diun se kush, po si mund ta lëmë në partinë në dorën e këtyre? Ju doli keq juve që e latë partinë në dorën time? Dhe kulmi i kulmit. Ne vendosim që në çdo organizatë të ketë një bashkëkryetare grua, dhe sot që flasim akoma nuk i kemi të gjitha bashkëkryetaret gra aty ku i kemi organizata. Dhe këtë thirrje e kam specifikisht për gratë që janë këtu dhe të gjitha gratë që na dëgjojnë. Po e latë këtë në dorë të kryesisë Partisë Socialiste, po e latë këtë në dorë deputetëve, po e latë këtë në dorë të shefave, nuk do bëhet kur. Kur? Merreni në dorë vetë dhe refuzoni çdo organizatë, refuzoni çdo kryetar organizate që nuk hap dyert për gratë dhe që nuk pranon të ketë në krah një grua si bashkëkryetare. Refuzojnë, denoncojnë, shkatrojnë, fare. Sepse nëse ka
një mundësi reale që ne të shtojmë forcën tonë elektorale, janë gratë. Burat që ka pas për të bërë, kanë bërë, dhe tani janë vetëm që amarin, jo që ajapin. Janë gratë. Vetëm gratë. Dhe nëse ka një arsye madhore për qenë krenar, për këtë parti socialiste, që nuk do mund dot, ta zëvëndëson të askush në këtë pik, është fakti që falë kësaj partie, sot jemi ndër 5 vëndet e parat botës për barazin gjinore në qeverisje. Ka shumë profesor, ka shumë ideolog, ka shumë analist, komentator, po ka dhe shumë brënda nesh, ka shumë brënda rrethit të shefave të mdhej, që thonë, këto gratë në qeveri kemi me profil të ullët politikë. Janë pak si teknike, ne na duhen politike. Unë po ju them këtë, që kjo është thjesht dhe vetëm mënyra gabuar për të parë se për çfarë janë ministrat dhe çfarë duhet bëjnë ministrat, dhe nga ana tjetër, po ju them që puna e grave e të gjithave në qeveri është një punë që garanton siguri për të gjitha punët që ne duam të bëjmë si qeveri. Ashtu si kundër, Ministri i Drejtësisë mund të jetë duhur teknike. Sot e pat këtu. Sot e pat këtu. Dhe të jeni të sigurt që siç pat Ministri i Drejtësisë, do të shikoni dhe mund të shikojmë shumë më tepër gra, që të marrin shumë më tepër forcë, fal faktit që din që a thonë, dim se luftojnë, dhe mbi të gjitha janë të vendosura për të çuar për para punët e tyre. Dhe më e rëndësishmja për gjithë, gra dhe burra, vajza dhe djemë partinë socialiste, është të kuptojmë që sot, pasi i kemi mbundur konkurentët tanë, ne jemi bërë rreziku më i madh i Partisë Socialiste. Si alternativë qeverisë, këtë une shoh për ditë, e ndjej për ditë, e them për ditë, kudo ku më jep mundësia. Ne jemi sot rreziku më i madh që ka alternativa qeverisë së Partisë Socialiste. Kush është? Kundështari ynë më i rrezikshëm sot është Boshi, opozitar, që mbizotron në politikë dhe në media. Hiç politika e mbushur me agresivitet dhe komplet e zbrazur nga përmbajtja. Hiç debati i mbushur me sharje, me akuza, dhe i boshatisur nga çdo ide dhe çdo argument. Hiç kundërshtia që ushqehet me lajme falco, me shpifje brutale, me shumë pislëk, po që është tharë nga burimet vlerore të jetës demokratike. Që do thotë se armiku më i rrezikshëm pas këtij kundërshtari më të rrezikshëm jemi ne vetë. Që përballë këtij Boshi opozitar, rrezikojmë të harrojmë. Rrezikojmë të harrojmë. Nga vim dhe të rrethuar nga hiç politika, nga hiç debati, nga hiç kundërshtia, rrezikojmë të harrojmë se për ku duhet të shkojmë. Që do të thotë rrezikojmë të vetë mjaftohemi dhe të justifikohemi dhe të rrim në vend numëro, se kthej kokën nga një anë, s'ka
kundështar. Kthe kokën anë tjetër, s'ka kundështar. Shiko përpara, s'të del njëri përballë, është bosh komplet. Është bosh. Është bosh. Nëse do bëj një krahasim, ata vërtet dalin edhe shajnë, kërcënojnë, akuzojnë, shpifin, po janë si ato goditjet e lukëve në një tenxhere bosh, zhurma shumë e madhe. Po tenxhera është bosh. Dhe në këto kushte, ne duhet ta lexojmë të rrezikun, sepse njerëzit e shohin shumë më mirë se ne, e ndjejnë shumë më thellë se ne, boshin. Sepse ne, duke qenë shënjestër, përjetojmë gjithë goditjet, gjithë sulmet, gjithë akuzat, gjithë shpifje. Ne, duke qenë trethuar nga boshi, ndjehemi si qendra e botës. Po njerëzit nuk i shohin të tjerë, fare. Nuk i shohin fare. Çfarë mendoni? Që njerëzit po presin beslidhjen e dytë Lezhës në datë 2 mars. Si mendoni? Mendoni që njerëzit do ngatrojnë Gjergj Kastriotin me beslidhësit e ri që janë armiqtë e betuar të reformës në drejtësi, që janë armiqtë e betuar drejtësisë që ne po ndërtojmë, sepse jemi ne që po e bëjmë të mundur atë që për shumë e shumë vite ishte thjesht teori, reformimi drejtësisë, po çfarë drejtësi? Drejtësi, vetëm reformimi drejtësisë kishte. Po ndodh sot, tani këta, alianca kundër drejtësisë së re, do bëj beslidhjen e dytë të Lezhës. Pa u lodhur shkoj as deri në Lezhë, po duke ndejt dhe duke thënë, hajdeni këtu se ne jemi këtu për ju, me ju, e ku di unë se çfarë. Nuk i shohin njerëzit fare. Fare. Njerëzit shohin nga ne. Ne duhet shohim shumë për te atyre që kemi bërë, dhe duhet shohim shumë për te atyre me cilat i mësuar të fitojmë. Sepse nesër nga ne do të kërkohet shumë më tepër, me drejtë, nga kujt ja kërkojmë? Kujt ja kërkojmë? Nga të kthehen, kujt ja kërkojmë? Kujt ja kërkojmë? Dhe zuat merren fare me katandisjen e konkurentëve tanë, ata janë katandisur si karikaturat e vetes tyre. Por duhet ju them që ne duhet ti kuptojmë sot, pa në ndodhur, se qa pasoja është rënda mund të ketë, nëse ne nuk kuptojmë që ky boshi është armik i rrezikshëm, dhe nëse ne nuk kuptojmë që ne jemi sot në pozitën që mund të jemi kundërshtari, jemi, por mund të kryejmë pasoja si kundërshtari më rrezikshëm në Partisë Socialiste. Dhe si ndodh kjo? Kjo ndodhë gjdo ditë. Gjdo ditë. Gjdo ditë ne prodhojmë kundështi me Partinë Socialiste. Gjdo ditë ne prodhojmë kundështi me qeverinë e Partisë Socialiste. Gjdo ditë prodhojmë kundështi me programin e Partisë Socialiste. Gjdo ditë prodhojmë kundështi me ata që janë arsyeja pse ne jemi këtu sot. Asnjë nga ne nuk është arsyeja pse jemi këtu sot. Janë ata të tjerët që na votojnë. Që nuk janë vetëm antar partie. Sa antar partie e dëgjua Taulantin, ne kemi 112.000. Votus, kemi 700 e kusur mi. Dhe kundërshtit me ata, ne i prodhojmë në jetë në tyre të përditshme, kur ata duhet marrin nga ne, qeveria jonë, në gjitha institucionet ato që ju takon. Kundërshtit me ata, ne i prodhojmë në jetë në tyre të përditshme, kur ata shojnë se si ne krijojmë mure, garde, pengesa, për ata. Për të mos thënë kur shohin se si ne nuk e përdorim çdo ditë dhe në çdo rast pushtetin në të gjithë territorin në shërbim tyre, po për të bërë të kundërt. Nuk kam unë asnjë problem që shumë kush për shkak të Partisë Socialiste, për shkak kontributeve për Partinë Socialiste
është sot në punë. Por problemi im i madh është me cilin do ndërta që aron se në atë punë është për të mbrojtur nderin e Partisë Socialiste si alternativë qeverisë dhe qeverisë Partisë Socialiste duke ju shërbyer njerëzve. Duke ju përullur njerëzve dhe duke mos harruar kur në asnjë sekond që motoja e kujdo ndër ne duhet të jetë hallin që s'ma zgjidh të paktën ma qaj. Kush paguan për ato zyra që nuk hapen në orën 8 mëngjesit dhe njerëzit rinpresin atje? Kush paguan për ata shefa që mbyllin derën dhe vinë në orën 10 duhet dredhur zinxhir? Kush paguan? Paguan pikërisht Partia Socialiste. Paguan në besueshmërinë e saj, paguan në imazhin e saj, paguan në nivelin e besimit të saj tek vetvetja rreth parë, pastaj tek tjerët. Shikoni si ndodh në sport. U një skuadër e madhe futet të luajë me një skuadër dobët. Ndodh shumë shpesh që cilësia e lojës skuadrës madhe bie në pika që të thuash që këta janë. E pra, ne jemi një skuadër shumë e madhe, shumë e madhe. Dhe jemi pa diskutim skuadra më e fortë, me diferencë. Ne jemi Premier Liga, ata janë, nuk e di se cila nga këto kategoritë e tjera. Ne jemi Champions Liga, ata janë beslidhja e dytë. Mirë, po problemi është që rreziku që kjo na sjell ne, që ne të mos kuptojmë se sot kemi një shkallë të ulët të politizimit të organizatës socialiste. Sot të mos kuptojmë mbas kaq shumë vitesh që organizata socialiste nuk është aty për të mbledhur kur duhet t'i hidhet në fyt deputetit dua pun. Nuk është aty as për të thirrur kur duhet ne të marrim votat. Organizata socialiste është aty për të kthyer në një qendër graviteti politik. Politik. Gjë që nuk e kemi sot. Dhe rritja e fuqisë së gravitetit politik të organizatës socialiste është ajo që ne duhet bëjmë nga sot dhe në zgjedhjet e ardhshme. Duke mos toleruar më inercinë të shkuarës, duke mos toleruar më kryetarë organizatash që vinë dhe thonë dua punë për djalin, dua punë për vajzën, dua punë për djalin e tezës, dua punë për vajzën e tezës, se unë i kam dhënë Partisë Socialiste. Duke mos toleruar më dyert e mbyllura, duke mos toleruar më që mos plotësohet numri i detyrueshëm i grave dhe i vajzave në organizatë. Me si organizate me burra që nuk lën gratë, dhe një organizate me gra pa burra, kjo e dyta është ajo që na jep fitoren. Jo e para. Organizata me burra që nuk lën gratë duhen shkrirë, nuk duhet ekzistojnë fare, nuk na duhen fare. Dhe bashkëkryetarët nuk mund të ketë, nuk mund të pranoj unë që vinë deputetët të në kongres, vinë udhëheqësat të në kongres, vinë dhe kryetarët e partisë të në kongres, edhe në zonën e tyre, në qarkun e tyre, nuk e kanë arritur akoma që në çdo organizatë socialiste të keni bashkëkryetare grua. Është e papranueshme. Është turp. Është tallje. Është tallje. Dhe është pjesa asaj që thash. Nuk mundet dot të marrim 800.000 vota. Nuk mundet dot të marrim gjithë energjinë që na duhet për të shkuar përpara pas 2 vitesh mandate nëse ne nuk bëjmë ndryshe disa gjëra që kemi refuzuar t'i bëjmë gjatë gjithë kohëve. Shkalla e ulët e komunikimit të deputetëve me komunitetin
është tipologji me përjashtime që përforcojnë rregullin. Me përjashtime që përforcojnë rregullin. Është e papranueshme. Është e papranueshme që ne të mos kemi një shkallë komunikimi intensiv të deputetit me komunitetin, me komunitetin real, jo me komunitetin që mblidhet në kafe me të gjithë njerëz rreth Europë. Patjetër që distanca me grupet e interesit në komunitet, distanca me njerëzit që punsojnë, është pa pranueshme. Në kushtet kur ne jemi të rrethuar nga boshi, çfarë shohin njerëzit sot nëpër media? Çfarë shohin? Çfarë shohin njerëzit nëpër media nga shumë gjëra që ne bëjmë? Po thuajse asgjë. Përkundrazi, shikojnë gjëra të cilat janë dekurajuese dhe në një pjesë të madhe janë të pavërteta. Kush do ta mbush këtë boshllëk? Që ju krijohet edhe vetë antarëve të thjeshtë të Partisë Socialiste, nëse ata nuk kanë një organizatë reale që tjetë qëndër politike, nëse ata nuk kanë një komunikim intensiv me ata më lartë që tjetë një komunikim sistematik. Këtë do mbushim ne. Dhe sot në kohën e teknologjisë është e pafalshme, është e pa justifikueshme, është edhe kjo pjesë e armiqësisë që ne akumulojmë ndaj Partisë Socialiste dhe Alternativë Qeverisëse, që ato mrokullat në përgjepa të përdoren për gjithçka përveç se për këtë punë, është e pamundur. Shikoja atje disa që ishin përpara meje që merreshin me mrokullat. Jam i bindur që asnjëri prej tyre nuk merrej me mrokullat për kongresin. Nuk është e mundur. Ne jemi media më e madhe në Shqipëri. Ne kemi në teren 100.000 veta. Plus, mrokullat në xhep, kush janë? Të bashkohen të gjithë bashkë. Mediat nuk na mundin dot në përpjekjen për të dhënë informacion lidhur me punën që bëjmë. Po në qoftë se ne nuk e bëjmë këtë, atëherë, boshi, zë gjithmonë më shumë vënd, duke krijuar boshllëk brenda njerëzve. Shkalla e ulët e ndërveprimit të qeverisë dhe deputetëve dhe të dyve bashkë me popullin nuk mund vazhdoj të jetë shumë. Antarët e qeverisë kanë shumë punë, por nuk është i punë angari apo një punë që hajtë ta bëjmë kur të kemi kohë, po është pjesë e kësaj pune që të ndërveprojnë me deputetët intensivisht dhe dy bashkë të ndërveprojnë me popullin. Ashtu si kundër, edhe shkalla e ulit e komunikimit mes vet niveleve të qeverisjes, ne kemi sot gjithë bashkitë e vendit. Dhe pa tjetër që ne e bëjmë shumë më mirë se të tjerët atë punë, por nuk është bë e mundur që ne të krahasohemi me ta edhe në atë nivel. Sepse është ndryshe kur je aty pasi ke mundur një kundërshtar të fortë. Dhe ke kundërshtarën e fortë aty. Dhe është ndryshe kur je aty dhe s'ke fare, s'ka njëri fare. Atëherë të gjithë shikojnë ty. Gjithë presin aty, s'ke asë që justifikohesh, asë ka këthen kokën, fushër shikohë se ka ky, asë ka aji. Dhe mbi gjitha janë të legjitimuar të kërkojnë nga ty shumë më tepër se ç'ti mund bësh. Sepse për shkak të boshit, volumi dhe pesha jote artificialisht duket më e madhe. Prandaj, unë duhet të them që ne duhet jemi shumë qartë. Nuk merret një mandat i tretë si inerci e dytë parë. Dhe nuk na duhet një fitore e mandatit tretë nëse ne nuk kemi një gjendje të bëhemi
tre herë me energji, tre herë më të fortë, tre herë më të vetëdijshëm dhe tre herë më rigoroz me vetvete. Mandat tret për të bërë shëmbëtyra e konsumit dhe raskapitjes, shkoni kërkohoni pa mua. Dhe mund të merni, po do dilni nga zyret e shtetit si të malkuar. Si që ka ndodhë me tjerë për parë. Nërsa mandat tret për të bërë trefishin e të gjitha gjërave që kemi bërë dhe imë sot, po. Mandat tret për të materializuar tani të gjitha ato që kemi mbjell dhe kultivuar, kemi filluar të ndërtojmë, po. Mandat tret për të bërë ato që thaj Tilda, që mos lidhet më për reformë në drejtësi, po të lidhet për drejtësi. Mos lidhet më për pastrim të lumit nga institucionet e drejtësisë, po të lidhet për shkatrim të lumit përballë drejtësisë. Patjetër po. Nga ana tjetër, ato që pam janë prioritetet tona. Rindërtimi është krye prioritetit. Shërbimet publike dhe finalizimi i fazës parë të revolucionit digital 2020 është prioriteti ynë. Në mënyrë që brenda 2020-s për të aplikuar për një licencë, për një autorizim, për një certifikat, për çfarë do qoftë tjetër, njerëzit mos kanë nevojë të fare të lëvizin nga shtëpia. Ta bëjnë drejt për drejt për pak minuta dhe ata që janë nga ana tjetër e ekranit, zyrtarët, nëpunësit, të bëjnë gjithë punën që deri më sot për 30 vjet i shkërkuar njerëzve. Shko atje, merri dokument, shko atje, merri dokument, ik atje, dil andej, ktheu këtej dhe merr dosje. Ta bëjnë ata. Dhe njerëzve të vi përgjigje, certifikata jote është gati, hajde merr. Faza e dytë është që certifikata të vinë në shtëpi. Për këtë duhet mandati i tretë. Që s'ke më fare nevojë të shkosh atje. Çdo certifikat do të vi të mbrapa. Zbythja e krimit në folen e ti është prioriteti ynë. Dhe këtu do të jemi shumë të qartë që lufta jonë me krimin na ka bërë balë, pikërisht sepse kemi bërë më fortë se askush tjetër. Kush lufton me krimin në një vend të molepsur, nga krimi, siç ishte Shqipëria, duhet ta marrë parasysh që do të akuzohet si më kriminali, do baltoset si më inkriminuari. Kjo nuk është eksperiencë e Shqipërisë, është histori e botës. Prokurorët antimafisë italiane, ata cilët u vranë nga mafia, po të shikoni se çfarë jetë kanë pasur me sulmet që u kanë bërë nga krimi, nga mafia, me denigrimet, me baltën, kuptoni më njëherë këtë që po them. Ama sot ne jemi në një kapitull të ri kur mund ta materializojmë atë goditje që përpara nuk e bënim dot. Nuk e bënim dot. Me kë ta bënim? Me kë? Janë gjithë dhirura bashkë. Unë e kuptoj shumë mirë që njerëzit kanë padurim të madh për të parë drejtësinë dhe besoj që nuk them në një sekret apo në një gjë të pasjellshme, nëse them që shumica dërmuese e popullit drejtësinë e lidh me ata të beslidhjes, po nuk u lidhen ata thotë, s'kemi besë te drejtësia. Unë e kuptoj këtë. Por kjo nuk është as detyra jonë, as mundësia jonë. Detyra jonë është të bëjmë drejtësin që pastaj merret me kë duhet merret. Dhe nga ana tjetër, lufta me krimin sot
ka kaluar në një shkallë tre, sepse ne sot kemi një institucion të ri drejtësisë. Kemi spakun se kishim dhe me këta bërim, të cilët prokuror t'i qonim ne këto asete dhe ofëllës. Këto që mbledhë ofëllëja, ku t'ja qonim? Ku t'ja qonim? Të cini prokuror ne mund besonim se mund kishim shansë që këto të shkonim pastaj në gjukat, dhe të cila gjukat do shkonim këto pastaj, të gjukatat që vazhdojnë, kanë liruar 28 kriminel, 28 kriminel brenda vitit 2019, 28 kriminel në shkeljet ligjit i kanë liruar. Nga raste më ekstreme që janë bërë mediatike, të raste që janë bërë më pak, ose as pak mediatike, 28. Me këta do e luftonim. Energjia dhe infrastruktura janë, është prioriteti ynë, i pat. Sigurisht që projekte të mëdha, a që vetëm për një vend si Shqipëria që ne morëm, si Shqipëria që ne po rindërtojmë, nuk maturohen shpejt. Por ama, i dëgjuat, dhe ministra foli për projekte që nuk janë dëshira, apo nuk janë thjesht në një fazë të parë negocimi. Foli për projekte që do fillojnë dhe do ndërtohen prej nesh, që nga Skavica, që është dizenjuar qysh në vitet 60, si ëndër, pastaj është materializuar si projekt, pastaj ka mbetur, tek aeroportet, aeroporti Vlorës, që do të filloj punimet më në fund, në qershor, korrik, sepse gara ndërkombëtare është hapur dhe mbyllet në mes marsit, është periudha pastaj mbrapa, kështu që patjetër do kemi, sepse tani shohim që ka shumë interes dhe ka shumë që janë interesuar. Tek rruga që do lidh Milotin me Fierin, duke kaluar përmes Thumanës, Kasharit, Rogozhinës, që do jetë një rrugë e standardeve më të lartë dhe me radhë të tjera. Për të mos u zgjatur. Prioriteti tjetër foli këto tilda për pronat dhe legalizimet. Ne tani jemi në momentin që do të kalojmë ligjin e pronës që më në fund adreson problematika për cilat të gjithë jemi dëshmitarë, kanë mbetur në ajër. Problematika e parë, e di shumë mirë Paulin Sterka, e di shumë mirë të tjerë deputet të zonës Veriut, kur kemi shkuar me njerëz që nuk kanë probleme konfliktesh, që e kanë ndarë tokën si pas kufive të vjetër, dhe që nuk e kanë dot tokën sepse nuk futen të 7501. Atyre ne do të japim tillin e pronësisë për tokën e stërgjyshërve, dhe do ta bëjmë para vitit 2021. Pra, do të jetë një proces që do të filloj këtë vit me kalimin e ligjit. Po, shtëpit në fshat, kemi legalizuar 180.000 në total. Po, ka akoma shtëpi në fshat që nuk legalizohen, jo këtu, jo aty. Shtëpit në fshat do legalizohen gjitha, nuk ka jo këtu, jo aty. Shtëpit e atyre që kanë ndërtuar në fshat, do legalizohen të tëra. Me ligjin e ri nuk ka as këtu, as aty. Dhe pa tjetër, nëse do kemi nevoj të bëjmë një punë publike, që prek do të shpronsojmë si pronari lishë. Kurse në zonat urbane është ndryshe. Zaptusit nuk do legalizohen kur zaptimet prekin infrastrukturën e madhe kritike, sepse nuk mundet paguaj gjithë taksapaguzi shqiptar për të shpronsuar pastaj si tishin pronarët vjetër, ata që ndejtën aty dhe morën peng unaz në Tiranës me muaj tërë. Nuk ka për ndodhur. Për turizmin e përvjen bregdetare, kemi gati një projekt ligjin që të krejmë një sistem të ri dhe nuk duhet zgjatëm, dhe duhet të mbyll me ekonomin. Për të thënë që rindërtimi do tjetë jo vetëm një program strehimi, por tjetë asë vetëm një program infrastruktura, por tjetë një program rriti ekonomike. Ashtu si kunder, duke marë parasysh,
se sa shumë njerëz janë shqetësuar, janë shqetësuar gjithë parashuk, pothuajse. Nga OFL-ja. Sepse nuk e kuptojnë ku mbaron OFL-ja. Dhe faktikisht e dim shumë mirë që informaliteti i paras dhe informaliteti i pasurive në Shqipëri është gjigant. Kemi adresuar vetëm një aspekt të tij, informalitetin e shtëpive të ndërtuara pa leje. Por nuk kemi adresuar informalitetin e paras. Sa kursime emigrantësh rrinë në një stër. Sa kursime emigrantësh nuk ju ndot në bankë. Sa makinat blera nga emigrantët me punë ndeshme mund t'i kapi nesër ligji. Pavarësisht se ky ligj nuk ka lidhje me ta. Por Shqipëria nuk mund të vazhdojë. Nuk mund të vazhdojë Shqipëria të paguajë për arsimin dhe vajzat që mësojnë kur dalin për të shkuar me shoqet të shikojnë makinat më të shtrenjta në timon ignorantët më të mëdhej, të veshur me firmat më luksoze që faktikisht e bëjnë zero gjithë propagandën që mund të bëjmë ne në shtëpia, mëso gjani babit, mëso gjani mamit. Mësoj. Ç't mësoj? Unë mësoj, shkoj atje në vjen tjetri me Lamborghini. Zdit thot as që, zdi as gjë. Kjo duhet mbaroj. Ashtu si kundër duhet mbaroj. Edhe pjesa tjetër që është ku do ndodh. Njerëzit punojnë. Shqipëria nuk është me shumicë kriminalësh. As me shumicë hajdutësh. Shqipëria as me shumicë dërmuese njerëzish që punojnë. Njerëzit punojnë që nuk i shef njëri fare. Se ku ti shohësh? Nëpër televizor. Nëpër televizor, keni parë në televizor ndonjëherë që të shkojnë dhe të thonë, shikoni sa fermer këtu eksportoj, keni parë ndonjëherë, më thoni, keni parë ndonjëherë sa shumë eksportohet në Shqipëri? Asnjëherë. Qa është për fshatin është kanali filan, në filan fshat, është në gjendje të keqe. Dhe delën në një atje që bërtet, edhe ky është fshati. Tani këta njerëz që punojnë, shohin ata që punojnë më pak, dhe kanë shumë më tepër. Asgjë nuk mund të ndodhë për i kohë gjatë. Shqipëria do të duhet shumë shpejt të ju thotë gjithve tregoni xhepat. Patjetër. Por ka një ndryshim shumë të madh. Midis aseteve kriminale, paras kriminale dhe aseteve dhe parave të vëna me punë. Në punë zez kanë punuar gjithë shqiptarët në fillim kur shkuan emigracion, se nuk i priti njeri me krah hapur dhe thoshte hajderi, t'ju japim punë të bardhë. Sklever kanë qenë. Në punë zez kanë punuar. Produktet e asaj pune nuk janë kriminale. Prandaj, ne do të lançojmë një amnisti të përgjithshme për të gjithë shqiptarët brenda dhe jashtë vendit, me një afat kufizuar që të gjitha paratë, të gjitha asetet ti deklarojnë. Paratë i fusin për banka, asetet i deklarojnë. Dhe jo një apo dy organizata apo bota e mbarë letë ngrihet, thotë kjo nuk bëhet, kjo do bëhet, sepse ne këtu jemi në radh parë për të punuar për ata që na kanë sjellë këtu dhe për fëmijët e tyre. Dhe emigrantët shqiptar nuk mundet më të rrinë, të mbajnë para në për banka andej me 1.001 vështirësi, asë nuk mundet më të torturohen për të quar këtu 5.000 euro se i fillon pasrimi parave, jo ku i gjete, jo ku si gjete, asë nuk mundet të merrohen për bler një shtëpi këtu se i fillon historia nga i more, nga si more. Të gjitha ata që nuk i kanë parat me drogë, nuk i kanë parat me terrorizëm, nuk i kanë parat me prostitucion, nuk i kanë parat me gjitha do krime që parashikohen tek ligji special. Ose të gjitha ata që janë politikanë, gjykatës, prokuror dhe
subjekte të deklarimit pasurive, këta janë përjashtuar të gjithë, nuk mund të amnistohet pasuria tyre, këta do japin llogari nga unë i pari, nga unë i pari, herët ose vonë, herët ose vonë, pa tjetër, do japim llogari 1000 për çdo gjë që kemi, ku e kemi, si e kemi, pastaj, se cili ti dali për Zotë, aty s'ka më pastaj socialist, demokrat, solidaritet, aty ka vetëm o me punën, me ndeshmërinë dhe me Shqipërinë, o ke vendi. Kurse të tjerët, me një afat kohor, duhet të kenë mundësinë të sjellin paratë të gjitha në Shqipëri, komplet. Të investojnë këtu dhe të fusin këtu në bankë me një interes minimal për cilin ne do të tregojmë qartësisht se për çfarë do i përdorim dhe sigurisht do t'i çojmë për arsim, do i çojmë për shëndetësi dhe do i çojmë në shërbim publikut. Besoj që kjo do të na japi mundësinë që ta shtymë ekonominë edhe më shumë. Por jo vetëm kjo, por edhe të tjerë elementë. Dhe të gjithë ta dinë që kur mbaron afati, pastaj je ke ofër loja. Pastaj nuk ka rëndësi, ke bërë krime, s'ke bërë krime, nëse nuk shfrytëzon këtë kohë për të formalizuar me një amnisti të përgjithshme dhe të plot, amnisti fiskale, amnisti penale, amnisti gjojë, që s'ka zot që të kthehet më ty mbrapa të thotë shikoj se ti ato parat që i dhe atëre ja ke dhënë rilindjes, po ne jemi beslidhja. Beslidhja nuk bëhet fjalë, po ta zëm, nuk ka. Kjo nuk do ndodhi. Por ama në momentin që kalon afati, pastaj kush i ka gjërat pa deklaruar, sepse do fucim edhe elementin tjetër, që të gjitha pasuritë jashtë të qytetarëve shqiptar, si në çdo vend normal, do deklarohen këtu. I ke atje, ti mbash atje, po shteti shqiptar e para duhet i di, e dyta me ligj dhe në Konventën Evropiane ka drejtën të vitë të dëgjimoj deri në fund botës nëse ke një shtëpi apo nëse ke një pasuri që s'e ke deklaruar këtu. Nuk dua t'ju mbaj më gjatë, kemi pjesën tjetër të kongresit, besoj që paga minimale dhe amnistia përgjithshme janë lajme të mjaftueshme për t'ju dhënë njerëzve një pamje pak më të gjerë, po jo të plotë, se kemi edhe disa masa tjera në vijim, që ne jemi tani fokusuar tek ekonomia, ekonomia, ekonomia. Pra ne lutem shumë, duhet të ekonomizojmë maksimalisht energjinë, mos merremi as me beslidhjen, as me lidhjen, as me zgjidhjen, po zgjidhja ku më dorit tani. Po të merremi me ekonominë. Me ekonominë, me ekonominë, me ekonominë. Me punën, me punën, me punën. Rindërtimi do të jetë një kantier i madh edhe punësimi. Dhe ne kompanive që do të hynë, do t'ju kërkojmë që për punojësit, për punëtorët, për ata që do të hynë në programin e rindërtimit, të paguaj një pagë që është sa paga mesatare sot në Shqipëri. Jo të paguaj 200.000 lek e 300.000 lek. Kush do vit hynë për rindërtim, do të paguaj për punojës, për punëtorët, pagën mesatare në Shqipëri. Me shpresën dhe me dëshirën që të besoj që jemi kuptuar dhe pa tjetër me bindjen që i kemi të gjitha forcat, i kemi të gjitha kapacitetet, i kemi të gjitha mundësit që ta çojmë me shumë forcë për para këtë fund mandati. Duke u fokusuar vetëm të njerëzit, duke u marrë vetëm me ekonominë, duke u marrë me investimet, duke u marrë me gjithçka që ka të bëjë me njerëzit, dhe jo me boshin, dhe duke e përballuar boshin me fakte konkrete në jetën e njerëzve, dhe duke organizuar masivisht që këto fakte t'ju bën të njohura njerëzve që ende nuk i kanë prekur. Unë ju uroj çdo të mirë, ju falenderoj shumë për gjithë çka bëni, dhe pa tjetër besoj shumë tek secili dhe secila për jush. Shumë faleminderit.